Me sezonin veror, shtohet aktiviteti në portin e Durrësit, në sektorin e trageteve, por jo vetëm. Rritje të aktivitetit mësohet se ka pasur kohët e fundit dhe sektori për punimit të mallrave. Pamjet e marra gjatë një dite normale pune tregojnë se ngarkesat e hyrje-daljeve janë të mëdha. Vet APD ka bërë me dije në një postim në faqet e tij zyrtare se punonjësit e sektorit publik dhe privat po punojnë për ecurinë e proceseve normale të punës. Ky është aktiviteti një dite normale në autoritetin portual të Durrësit dhe konkretisht në kalatën në porte me numër 4, ku ngarkesat e hyrje-daljeve janë të mëdha. Janë me qindra punonjës të sektorit publik e privat që kontribuojnë në ecurinë e proceseve normale për qindra përdorues portual që çdo ditë kanë aktivitetin e tyre profesional të lidhur me portin e Durrësit, për me dije APD.